Rama përjashton koalicionin me LSI dhe let hapur derën për PD-n, Basha akuzon nga Korça mbushi institucionet me kriminal, miliona euro për fasada. Ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri sulmon nash për Ilir Metën, është tregtari më i madh i blerjes votave, do të marrë përgjigjen e merituar në 25 qershor. Rruga e Arbrit është premtimi kryesor që kanë partitë e mëdha në qarkun e Dibrës, PD deklaron se do ta ndërtojë atë në 2 vjet, edhe PS e quan prioritet. KQZ jep alarmin zgjedhjet e 25 qershorit rrezikohen nga partitë nuk kanë caktuar ende mira komisioner, shkelen afatet dhe nuk janë trajnuar për votimet. Të nderuar zonja dhe zotërin mbi mbrëma, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në Vision Plus. Nuk ka shanse për një koalicion mes Partisë Socialiste dhe LSI-s pas zgjedhjeve të 25 qershorit. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, kryeministri Rama e përjashtoi një skenar të tillë, por nga ana tjetër la të hapur mundësinë për Partinë Demokratike, duke thënë se janë vendosur ura të reja bashkëpunimi. Kryeministri Edi Rama ka përjashtuar mundësinë e një koalicioni të ri me Lëvizjen Socialiste për Integrim, por ka lënë të hapur një pakt pasgjedhor me Partinë Demokratike. Në intervistë për Zërin e Amerikës, Rama ka deklaruar se shpreson që të zbatohet marrëveshja me Lulzim Bashën, duke cilësuar atë si një urë bashkëpunimi që do të hapë një epokë të re për vendin. LSI-n unë e përjashtoj si një mundësi, sepse LSI-a e humbi mundësinë. Unë nisëm nga një super hendek që hapi Partia Demokratike dhe thelloi për 3 muaj dhe përfunduam me një urë. Kjo është, besoj unë, një gjë shumë pozitive për Shqipërinë, për shqiptarët, dhe uroj që çka është shkruar në letër marrëveshjes të zbatohet, sepse nëse do zbatohet do të thotë që Shqipëria ka hyrë në një epokë tjetër për sa i përket pjekurisë politike. Kreu i qeverisë ka thënë se zgjedhja e Metës në krye të shtetit është vendimi i duhur, por nuk ka lënë pa e thumbuar këtë të fundit për qëndrimet e mbajtura, duke deklaruar se shqiptarët nuk i kanë Ilir Metës asnjë borxh. Fakti që ne nuk kemi parashikuar dalin nga shenjat e arsyes të Ilir Metës nuk na bën fajtor. Ne jemi bërgjën e Durrës, zgjodhëm një president i cili është një person, një figurë që përfaqëson dhe sipas meje dhe Partinë Demokratike më së miri pa qenë antar i Partisë Demokratike. Çfarë borxhi ka populli shqiptar? Çfarë borxhi ka ky vend? Çfarë borxhi mund t'i kenë socialistët shqiptarë Ilir Metës, që është i vetmi njeri në historinë e këtij vendi dhe besoj do të jetë i tillë për një kohë shumë gjatë, që ka marrë gjithçka. Ka qenë kryeminist, kryetari i vendit, president. Rama u bëri sërish apel shqiptarëve për mbështetje masive, duke thënë se për revolucionin administrat, PS-s u nevojiten të paktën 71 mandate. Lulzim Basha akuzoi nga Korça kryeministrin se mbushi institucionet me kriminal dhe zhyti vendin në varfëri. Kreu i Partisë Demokratike tha se Edi Rama shpenzoi në 40 miliona euro vetëm për fasada. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka mbyllur fushatën elektorale në Korçë duke u bërthirrje qytetarëve të kenë parasysh dështimet dhe premtimet e pambajtura të kryeministrit Edi Rama kur t'i drejtohen kutisë së votimit. Basha akuzoi rivalin politik se në 4 vjet rriti taksat dhe i mori frymën ekonomisë, haroi fermerët dhe shpenzoi miliona euro për fasada. Se me 25 qershor nuk mund votojnë për të njëjtat premtimet pambajtura të njëjtit njeri që i shkeli para 4 vitesh, për të njëjtat mashtrime pa plan, pas një plan, por vetëm me një qëllim, pushtetin e tij, gjithë tepsin për vete, gjithë timonin për vete, gjithë pushtetin për vete. Kjo ishte fushata 4 javore e Edi Ramës. Basha ka ftuar qytetarët e Korçës të mbështesin Partinë Demokratike duke premtuar rritjen e pensioneve që në vitin e parë të drejtimit të vendit. Qindra mijëra pensionist janë sot në kufit e ekzistencës, sepse pensioni nuk mjafton as për ilaçe e drita. Ndërkohë që Edi Rama shpenzon qindra mijëra euro vetëm për fishek zjarre. Këto janë prioritetet dhe gabuara që shkatruan ekonominë, që varfruan njerëzit dhe goditën prindrit tanë, gjyshrit dhe gjyshet tona.
kjo do të marrë fund, sepse si kryeministër që këtë vit do të nisë rritjen e pensioneve për gjithë pensionistët shqiptarë. Sipas Bashës, Partia Demokratike është e vetmja forcë që ka një plan të qartë për ekonominë dhe një vizion për zhvillimin e vendit. Votoni vetëm për një çështje me 25 qershor për ekonominë, për ekonominë, për ekonominë. Votoni Republikën e Re. Orët e fundit fushatës kanë rritur tensionin mes palëve. Ish-ministri i Brendshëm ka akuzuar Ilir Metën si tregtarin më të madh të blerjes së votës. Sajmir Tahiri i është përgjigjur ashpër zëvendësministri i Brendshëm Ilir Marko, ndërkohë Edi Rama ka marrë vendimin për shkarkimin nga detyrat të zëvendësministrit. Ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri i kundërpërgjigjet sulmeve të Ilir Metës. Përmes një postimi në Facebook, Tahiri akuzon presidentin e zgjedhur se ka paguar para edhe në mediat jashtë Shqipërisë për të nxjerrë figurën e tij dhe të policisë së shtetit, madje ka vendosur dhe njerëz për ta përgjuar ish-ministrin. A që pashërueshëm je në këtë fiksimin tënd kundër meje, sa u lëshove edhe kundër policisë së shtetit, pasi u zgjodhe edhe president zotrote me votat e Partisë Socialiste. Ke javë të tëraj që sa ti, sa gruaja jote, sa krye shërbëtori yt, sa luanët e kotelet e kazanit tënd politik merreni me mua duke sajuar lloj-lloj idiotësish për gjoja presione policore e blerja votash. Mëtej Tahiri akuzon Metën si tregtarin më të madh të blerjes së votave me zarfe, telefona të fundit, thas me miell e grur, madje edhe me vende pune. Ish-ministri i Brendshëm deklaron se nuk do të rreshtë së foluri derisa Meta të marrë përgjigjen e duhur pas 25 qershorit, ndërsa nënkryetaria e LSI-s Monika Kuremadi reagoi menjëherë duke ironizuar Tahirin me shprehjen e një kënge mos pi mall por bëj palestër. Menjëherë pas këtij postimi reagoi dhe zëvendës ministri i Brendshëm Ilir Marko, i cili tha se nuk kishte nevojë të përgjonte Tahirin, por se diçka e tillë ju bë me ultimatum qeverisë nga ndërkombëtarët. Nuk do të jap kënaqësinë e tërheqjes së vëmendjes drejt teje, sepse një A që pashërueshëm je në këtë fiksimin tënd kundër meje, sa u lëshove edhe kundër policisë së shtetit, pasi u zgjodhe edhe president zotrote me votat e Partisë Socialiste. Ke javë të tëraj që sa ti, sa gruaja jote, sa krye shërbëtori yt, sa luanët e kotelet e kazanit tënd politik merreni me mua duke sajuar lloj-lloj idiotësish për gjoja presione policore e blerja votash. Për këtë veprim, kryeministri Edi Rama shkarkoi nga puna zëvendësministrin e Brendshëm Ilir Marko. Në motivacion thuhet për shkelje të papranueshme të etikës zyrtare, në papajtueshmëri të plot me detyrën e lartë që kryen dhe në shkelje të normave më elementare të komunikimit publik. Përmes një video mesazhi nga telefoni, kryeministri Rama deklaron se nuk mund të bëhet pazar me votën. Lideri socialist thotë se vota e 4 viteve më parë u përkthye në një transformim të rëndësishëm që mund të vijojë. Pak orë para mitingut përmbylljes të fushatës në Tiranë, Edi Rama i kërkon qytetarëve të mos e shesin votën. Përmes një video mesazhi me telefon, ai tha se ata që votuan për Partinë Socialiste në 2013, sot nuk duhet të kenë asnjë dilemë. Vota nuk është pazar, unë t'jap votën t'i më jep ç'më duhet mua, po është në radhë parë detyrë patriotike, për të gjykuar dhe vendosur për atë dheun, qytetin, familjen dhe veten, natyrisht. Nëse ty duket se Shqipëria bëhet më mirë, por nuk votove, je krejt gabim. Dhe nëse duket se shanset për familjen tënde do rriten, duke t'i bërë kundërshtarët e sotëm të PS-s me abstenimin tënd, prap gabim je. Pa diskutim që çdo zhgënjim, mërzi, hatërmbetje, është njerëzore dhe si e tillë është plotësisht e mirëkuptueshme. Por ama mendoni pak se sa shumë ka bërë vota juaj për Shqipërinë, për rendin rrugë, financa, energji. Lideri socialist u bëri thirrje qytetarëve që më 25 qershor të shkojnë masivisht në votime. Betejë jonë nuk ka mbaruar. Dhe në mes të betejës nuk është momenti për t'u ankuar, dorëzuar, e lërën pastaj larguar nga fusha e betejës. Çdo abstenim nuk është larje e sapesh me atë që ke votuar herën e kaluar, po është automatikisht një mbështetje për ata që as shkon mendja ti votosh. Prandaj miq, motra e vëllezër, mos lini betejën në mes. Jepini votës tuaj peshën që ka. Bëni detyrën e antarit të gjykatës sovrane të popullit. Dhe minusin që i vini punës son, punësime.
Sot sipas Ramës nuk është koha për të dorëzuar, sipas tij ndryshimi do të vijë vetëm duke luftuar së bashku. Lideri i opozitës Lulzim Basha premtoi ndërtimin e rrugës së Arbrit brenda 2 viteve. Nëse kjo nuk ndodh, tha Basha, ai do të dorëhiqet si kryeministër. Në takimin përmbyllës në Dibër, kreu demokrat foli edhe për uljen e taksave dhe rritjen e pensioneve. Nëse nuk hap tunelin e rrugës së Arbrit, do t'jap dorëheqjen. Ishte ky premtimi që Lulzim Basha u bëri banorëve të Dibrës në takimin përmbyllës të fushatës në këtë qark. Por Basha nuk harroi t'i kujtonte simpatizantëve se ky ishte një tjetër premtim i pambajtur i Edi Ramës. Si sot 2 vjet do të ndodhin 2 gjëra. Ose do të hapim tunelin e Arbrit, ose unë jap dorëheqjen si kryeministër. E treta i jap fjalën ndaj e tuneli i rrugës së Arbrit. Unë do të përfundoj këtë vepër për Dibrën, për Matin, për Buqizën, për vëllezërit tanë Maqedoni. Sa era ka premtuar Edi Rama rrugën e Arbrit. Dhe asnjë lopat të vetë me dhe nuk hodhi, është aty ku e lam. Teksa kërkoi votën për numrin 6, Basha foli për planin e tij ekonomik, si mundësia e vetme që do ta nxjerrë vendin nga kriza. Votoni një plan ekonomik, të vetmin plan ekonomik në këto zgjedhje që do të ulë taksat, do të ulë të mëshan, e do të krijojë mundësit për investime, për punë, për punësim. Planim ekonomik parashikon 100 milion euro në vit, 1% prodhimit brendshëm, subvencione direkte për fermerët, punëtor e të palodhur të Dibrës, do kenë mbështetjen e qeverisë time me subvencione drejt për drejta dhe garanci që prodhimet e tyre nuk do të konkurohen në mënyrë të padrejtë nga prodhime eksporti, sepse për çdo prodhim eksporti do ketë tarifë doganore barabartë me subvencionin e qeverisë që subvencionon atë prodhim. Lideri i opozitës tha se me ardhjen e tij në pushtet, institucionet do të punojnë për sigurinë e qytetarëve. Reforma në drejtësi nuk do të ndalet, nuk ka forcë ta ndalë. Institucionet shtetërore që do të punojnë për sigurinë dhe respektin dhe garancinë e drejtave tuaja dhe për zbatimin e ligjit do të jenë edhe më të forta në Republikën e Re. Kryedemokrati ironizoi edhe daljet e shpeshta të Edi Ramës në televizor. 5 orë televizor, hapje televizorin mëngjes, hapje në drek, në dark, Edi Rama kudo, siç tha edhe patrioti shqiptari nga Maqedonia, miku ynë Kim Mehmeti, kishin frikë, hapnin frigoriferin se dhe aty na dilte Edi Rama. Basha e akuzoi sërish kryeministrin se në 4 vite nuk mbajti asnjë premtim për qytetarët e Dibrës dhe tani është koha për ndryshim. Ekonomia dhe infrastruktura janë 2 premtimet kryesore të forcave të mëdha në qarkun e Dibrës. Drejtuesit e fushatës në këtë qark thonë se rruga e Arbrit mbetet prioritet, por po ashtu edhe mbështetja për bujqësinë dhe nxitja e biznesit. Rruga e Arbrit është premtimi kryesor që ofron Djatha dhe Majta për qytetarët e Dibrës. Kryesuesi i listës Partisë Socialiste për këtë qark, Ilir Beqaj, deklaron se rruga do ndërtohet nga kjo qeveri, por Dhurata Çupi në emër të demokratëve thekson se ndërtimi i saj do të jetë prioritet për kryeministrin Lulzim Basha, nëse dibranët i besojnë votën. Rruga e Arbrit është programi më i madh dhe më i rëndësishëm që është pjesë e programit 1 miliard euro për rindërtim. Ju premtua rruga e Arbrit dibranëve. Rruga e Arbrit sjell zhvillim, sjell turizëm, sjell punësim. Rruga e Arbrit s'është bërë. Dhe besoj që me këtë qeveri nuk do bëhet asnjëherë. Dhe dibranëve nuk do ju bëjnë rrugën e Arbrit asnjë qeveri përveç se Partisë Demokratike. Por Ilir Beqaj, Partia Socialiste ka një bazë të fortë përfitore për shkak të reformave që ka realizuar në këto 4 vite, por edhe për shkak të vizionit të saj për mandatin e dytë. Por ato çfarë lidhen me mundësitë që kanë këto zona, me bujqësi, blegtori, agropërpunim, industri të lehtë, miniera në një pjesë dhe padyshim turizëm, sepse rruga e Arbrit do ta bëj pjesë të ofertës turistike kombëtare gjithçka që kemi në këtë qark, duke fillu që nga Ulza e duke vazhdu deri lart në Korap. Mbështetja për bujqësinë edhe me bërjen zero të tatimit vlerënështuar për gjitha inputet bujqësore.
Por demokratët e akuzojnë Partinë Socialiste se nuk ka bërë asgjë për Dibrën dhe i takon të djathtës të qeverisë, duke shpjeguar vizionin për të ardhmen e këtij qarku. Është emergjente janë infrastruktura, është rruga, është emergjente subvencionet në bujqësi, është pikë e rëndësishme programit pensioni 250.000 për pensionistët. Partia Socialiste pak muaj më parë fitoi zgjedhjet për Bashkinë e Dibrës e pritshmëritë e saj për 25 qershorin janë të larta, por edhe më të larta janë pritshmëritë e Partisë Demokratike. Bazuar në çfarë kemi bërë këto 4 vjet, bazuar në çfarë po bëjmë në fushat, bazuar në rreshtimin e partive jashtë koalicioneve, për ne si Parti Socialiste 3 mandate në Dibër janë detyrë. Mandati 4 është një objektiv jo i paarritshëm. 4 deputet do marri Partia Demokratike, ndërsa 2 deputet me shumë gjentilesë do ja lej treshes qeveritare, Partia Socialiste, LSI dhe BDU. Në 25 qershor Ilir Beqaj dhe ekipi socialist, e Dhurata Çupi e kandidatët e Partisë Demokratike do të kërkojnë fitoren për kampin e tyre politik. 3 ditë nga zgjedhjet parlamentare të 25 qershorit, KQZ deklaron se procesi është në rrezik. Klement Zguri akuzoi partitë që nuk kanë caktuar mira komisioner, afatet janë shkelur e shumë prej tyre nuk janë trajnuar për ditën e votimeve. Partitë politike po rrezikojnë në zgjedhjet parlamentare të 25 qershorit. Janë disa mira komisioner të cilët nuk janë emëruar nga subjektet politike, garuese në zgjedhje. Kryetari i KQZ-s Klement Zguri deklaron se partitë politike që kanë detyrën të emërojnë përfaqësuesit e tyre në komisionet zonale të administrimit të zgjedhjeve dhe komisionet e qendrave të votimit, po shkelin përcaktimet ligjore. Mënyra se si po sillen partitë politike është jashtëzakonisht e keqe dhe na ka vënë në një vështirësi shumë të madhe. Tani që flasim, ne nuk kemi akoma të gjitha propozimet për antarët komisioneve të qendrave të votimit. Sot që flasim, baza materiale është nëpër KZAZ-at. Akoma s'ka qendra votimit të ngritura për të marrë bazën materiale, për të trajnuar e për të bërë procedura tjera cilat duhen domosdoshmërisht. Në këto kushte Zguri parashikon që gjatë ditës së zgjedhjeve, KQZ do të përfshihet nga situata të tensionuara politike. Çfarë do na ndodhi? Ditën e zgjedhjeve unë jam shumë i qartë që debate teknike që kanë bëjnë thjesht me mënyrën se si e kupton ligjin, të përkthehen në debate ose të realizohen realisht de facto në debate politike. Thjesht dhe vetëm për interesa, se vendimarrja dhe arsyet e caktuara të një komisioneri, të një antarit të grupit numërimit apo të një grupit caktuar, thjesht dhe vetëm do bëjnë betejën e tyre për interesat subjektit që i kanë çuar. Kur kanë mbetur ende 3 ditë nga zgjedhjet, KQZ vazhdon procesin e trajnimit të komisionerëve, procesi i cili duhet të kishte përfunduar prej ditësh, por vonesat nga partitë kanë shtyrë këtë proces të rëndësishëm në organizimin dhe administrimin e zgjedhjeve. Kristina Stoja, shefe e financës së Drejtorisë së Shëndetit Publik në Kolonjë, ka denoncuar në polici se është dënuar një ditë më parë nga kolegja e saj Dorina Tallo. Kjo e fundit e ka kërcënuar se do ta hiqte nga puna nëse nuk votonte Partinë Socialiste. Në dëshminë edhe në polici, Stoja ka rrëfyer përplasjen që ka patur me shefin e burimeve njerëzore të institucionit ku punon. Sipas saj, Dorina Tallo, fillimisht në zyrë dhe më pas edhe në rrugë, e ka sharë dhe ofenduar e më pas e ka sulmuar edhe fizikisht. Ndërkohë, Ministri i Shëndetësisë ka firmosur të tjera pezullime nga puna për shkak të përfshirjes së administratës në fushat. Kreu i Shëndetësisë ka pezulluar drejtorin e Spitalit të Librazhdit, Tepelenës dhe krye infermierin e Spitalit Ersekës. Pas sa ngjarje ka reaguar dega e Partisë Socialiste në Kolonjë, e cila shprehu keqardhjen për politizimin e një ngjarje me motive personale. Të dëshpëruarve që herë nxisin dhe herë vetë viktimizohen, i ftojmë të ruajnë qetësinë dhe të presin me dashuri votën e shqiptarëve, shkruhet në reagimin e Partisë Socialiste të Kolonjës. Ndjekim tani disa prej takimeve elektorale të krerëve të partive të vogla. Partia Social-Demokrate ka mbyllur fushatën elektorale në funksion të zgjedhjeve të 25 qershorit. Kryetari Skënder Gjenushi deklaroi se në legjislaturën e ardhshme, Partia Social-Demokrate do të jetë krah socialistëve për të ndarë reforma të rëndësishme. Lidershipi socialist ka gabuar në taktikat elektorale. Gaboi në 2009, gaboi në 2013 dhe kusuret unë të humbi për një mandat si në 2009. Por ju do të lejoni këtë
me votën tuaj të 25 qershorit. Gjithkush që ka vlerësuar këto 4 vjet që PSD munguar kuvendit, do të votoj për numrin 9 me 25 qershor. Kryetari republikan Fatmir Mediu vijoi fushatën zgjedhore në takim me banorët e Kamzës. Ai tha se programi ekonomik i së Djathtas së Bashkuar garanton rimëkëmbjen e ekonomisë së familjeve shqiptare përmes uljes së taksave. Duam një shtet që të fuqizoj shqiptarë dhe ekonominë e tyre familjare. Taksa e shesht 9%, TBSH-n nga 20% në 15%, ulja e taksës mbi të ardhurat, 0. Dhe janë 1.2 milion shqiptarë që përfitojnë dhe 160.000 biznese. Kjo pra është Republika e Re, që parat pushtetin ta keni ju. Kryetari Libras Ben Blushi ka premtuar se një ndër çështjet e para me të cilat do të merret në legjislaturën e ardhshme do të jetë zgjidhja e problemeve të pronës. Ai tha se do të kërkojë abrogimin e ligjit 7501. Gjëja e parë do bëj, se unë kam votuar kundër ligjit pronave. Kur e bën ta para 2 vjetësh? E di. Do ta zgjidh problemin e pronave. Do të jap fund atij 7501. Nëse zgjidhet ai problem, atëherë çdo gjë zgjidhet jeta. Çdo bëhet më e lehtë, nuk është shumë histori e lehtë ajo, por nëse ka vullnet bëhet. Këta nuk e kanë zgjidhur problemin e pronave për shkak korrupsionit. Dhe s'kan për ta zgjidhur. Ose nuk duan se i marrin pronat vet. Po. Ne duam ta zgjidhim këtë punë. Edhe i premtoj gjithë pronarëve që do merren vetëm me punën e pronave. Partinë Sfida për Shqipërinë, administrata shtetërore është mbushur me militantë partish dhe as pak në respekt të meritës. Në deklaratën për mediat, Gjergj Bojaxhi tha se punësimi bëhet në bazë parash dhe interesash. Ne të gjithë jemi sot dëshmimtar të faktit që partitë politike janë të ndërtuara mbi bazën e miqve, parave dhe jo mbi bazën e CV-s dhe eksperiencës që kanë qytetarët, investimeve që kanë bërë për të bërë profesionalisht më të aftë dhe njerëz më të zotë për veten e tyre dhe për shoqërinë. Sfida për Shqipërinë beson që është e mundur të ndërtohet një model ndryshe, ku ne ta bazojmë të ardhmen mbi eksperiencën dhe përvojën që kanë qytetarët, mbi meritën dhe mbi meritokracinë dhe jo mbi bazën e servilizmit partijak. Antarët e Sfidës theksojnë se me përfaqësimin në parlament do të bëjnë të mundur që të gjithë qytetarëve t'u jepet mundësia për një jetesë dinjitoze në vendin e tyre. Për veten tonë dhe për fëmijët tanë. Policia e Vlorës dyshon se vrasja e 42 vjeçarit në Vlorë mund të ketë si shkak për fshirje në kultivimin e kanabisit, viktima i dyshuar edhe për një plagosje. Një segment i Unazës së Madhe deri pak ditë më parë i hapur për qarkullim tashmë është bllokuar. Shkak janë bërë punimet që po kryen në gjatësinë e rrugës, e cila pritet të jetë gati në korrik, por devijimi i trafikut ka sjellë probleme në lëvizjen e makinave. Përpiquni të shmangni qarkullimin me makinë nga rreth rrotullimi i Tegut në drejtim të rrugës Komuna e Parisit. Në të kundërt do të mbeteni në trafik. Një segment i Tiranës së Madhe nga kopshti zoologjik drejt shkollës teknologjike, nga data 12 qershor është bllokuar për makinat, pasi autoriteti rrugor ka nisur punimet për përfundimin e tij. Tashmë i gjithë trafiku përballohet nga rruga poshtë digës së liçenit. Sipas të dhënave zyrtare nga ky institucion, punimet që po kryen do të zgjasin 30 ditë. Kjo do të thotë se rruga do të jetë plotësisht e kalueshme vetëm pas datës 10 korrik. Janë rreth 640 metra pjesë e këtij segmenti nga mbikalimi i kopshtit zoologjik deri te Komuna e Parisit që mund të konsiderohen problematike, për të cilat autoriteti rrugor thotë se me lidhjen e kontratës me sipërmarrësin, punimet do të mund të përfundojnë në kohë. Ndërkohë që në muajin korrik do të hapet edhe mbikalimi tek shkolla teknologjike. Kjo do të thotë se do të përfundojë i plot segmenti kryesor i Unazës së Madhe të kryeqytetit nga rreth rrotullimi i Tegut deri te mbikalimi i shkollës teknologjike. Policia e Vlorës ka ngritur dyshime se vrasja e 42 vjeçarit në Vlorë mund të ketë si shkak për fshirjen e tij në kultivimin e kanabisit, por nga ana tjetër nuk është përjashtuar as pista e akmarrjes, pasi Fatjon Sinani ka qenë dyshuar edhe si autori një plagosje. Hetimet për ekzekutimin në derën e shtëpisë të Fatjon Sinanit nuk kanë zbardhur ende motivin e krimit. Burimet policisë së Vlorës konfirmojnë se ka dyshime që 42 vjeçari u vra për përfshirjen në kultivimin e kanabisit në zonën e Dukatit, por kjo nuk është pista e vetme. Fatjon Sinani u ekzekutua përpara 2 netësh pranë banesës së tij me 4 plumba, ndërsa policia pak minuta më pas arrestoi Neritan Qejvanin, personin e dyshuar si autor, por ky fundit ka refuzuar të flasë. Qejvani nuk ka pranuar autorsinë e krimit duke refuzuar të bashkëpunojë me policinë. Nga dhënat e familjarëve, autori ishte i maskuar dhe shumë pranë vendit të ngjarjes,
u gjet një automjet me targa gjermane tip Mercedes-Benz, me cilin dyshohet se u largua vrasi. Qytetarët e vendeve të Bashkimit Evropian nuk do të paguajnë më për shërbimin roaming. Një nismë të tillë po krijohet edhe mes disa vendeve të Ballkanit, por sërish Shqipëria nuk bën pjesë, shkak është mungesa e legjislacionit. Nga data 15 qershor, çdo qytetar i Bashkimit Evropian komunikon pa roaming, por nga ky vendim nuk përfiton Shqipëria. Vendi ynë do të mund të përfitojë vetëm kur të bëhet pjesë e BE-s, por paralelisht me këtë vendim, 4 vende të rajonit janë përbashkë për të bërë të mundur krijimin e një zone rajonale me çmime të reduktuara roamingu, por edhe në këtë nisëm Shqipëria nuk është e përfshirë. Ka nisur një nisëm në vitin 2015 dhe janë bërë 4 vende, Malizi, Maqedonia, Bosnia-Hercegovina dhe Serbia, cilat kanë shkruar një marrëveshje midis 4 vendeve për të reduktuar tarifat e roamingut në nivel me pakicë dhe nivel me shumicë, duke sjellë në nivelet e Bashkimit Evropian të vitit 2012, që kanë nxjerrë rregulloren e fundit para se të heqjen e tarifave plotësisht në 2017. Por çfarë pengon vendin tonë të bëhet pjesë e kësaj nisme? AKEP-i nëpërmjet ligjit 99/18 ka mundësi të rregullojë tarifat vetëm për një operator në fuqi të ndjeshme në tregun përkatëses dhe shërbimet që janë pjesë e shërbimit skemës shërbimit universal. Roamingu ndërkombëtar nuk përfshihet dhe për të përfshirë për të pasur sigurinë juridike për të rregulluar këto tarifa, është propozuar nga Ministria e Inovacionit dhe Administratës Publike një ndryshim në ligjin 99/18, i cili aktualisht është në konsultim publik. Sipas të dhënave, me plotësimin e kuadrit ligjor, Shqipërisë japet rruga për të negociuar me shtetet me qëllim arritjen e kësaj marrëveshjeje. Edhe pse nuk mund të flitet për një afat kohor të qartë, në rastin më të mirë, Shqipëria mund të bëhet pjesë e kësaj marrëveshje rajonale në 2018. Ali Ahmeti shpreh i bindur se ligji i gjuhës shqipe do të jetë shumë shpejt në parlament, por partneri i BDI-s, Lidhja Social-Demokrate, deklaron se drafti nuk do të jetë mes 30 ligjeve prioritare. Ligji për avancimin e përdorimit të gjuhës shqipe në Maqedoni do të kalojë shumë shpejt në kuvend. Këtë e konfirmoi kreu i BDI-s Ali Ahmeti. Çështja e gjuhës është pjesë e marrëveshjes për koalicionim dhe është çështje kohës se kur do jetë në procedurë parlamentare për votim. Por pak ditë më parë, LSDM-ja pjesë e koalicionit njoftoi se ky ligj nuk është në mesin e 30 ligjeve prioritare të qeverisë së re. Në një deklaratë për media të LSDM-s, thuhet se nuk është planifikuar asnjë afat konkret për përcaktimin e kalimit me procedurë parlamentare të ligjit për gjuhën. Ky draft gjithashtu nuk ishte pjesë e paketës së propozuar gjatë negocimit partnerëve të koalicionit qeverisës. Rama përjashton koalicionin me LSI-n dhe le të hapur derën për PD-n, Basha akuzon nga Korça mbushi institucionet me kriminal miliona euro për fasada. Ish-ministri i Brendshëm Samir Tahiri sulmon ashpër Ilir Metën, është tregtari më i madh i blerjes votave, do të marrë përgjigjen e merituar në 25 qershor. Rruga e Arbërit është premtimi kryesor që kanë partitë të mëdha në qarkun e Dibrës, PD deklaron se do ta ndërtojë atë në 2 vjet, edhe PS e quan prioritet. KQZ-ja pa alarmin, zgjedhjet e 25 qershorit rrezikohen nga partitë nuk kanë caktuar ende mira komisioner, shkelen afatet dhe nuk janë trajnuar për votimet. Shikues nderuar, ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit visionplus.tv, si dhe në rrjetin social Facebook. Bashkë kemi përfunduar tu, mirupafshim.